Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ledioni vjen me një paralajmërim para puntatës së sotme të Big Brother VIP. Ledioni që është moderatori i këtij sezoni në Big Brother VIP, duke zëvendësuar moderatorin e njohur Arban Osmani, shumë kritika ndaj tij para nisjes së programit, por Ledioni t'u deshën vetëm pak minuta prezantim për të krijuar një pëlqim të madh tek publiku. Sot ai ka dhënë një paralajmërim në Instagram për sa i përket Prime-it. Sonte do kalojmë akoma më bukur, 21 shkruan ai. Kujtojmë se ditën e djeshme një zarf i kush mbërriti në shtëpinë e Big Brother VIP, ku ju bëj ditur të gjithë banorve që të bëjnë gati valiqet, ndërsa vendimi do të jepet sonte. S'na ngela gjë tjetër veç se të presim se çfarë kanë përgatitur për këtë Prime, dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.